Ja u e më rikëtyrë në studio, do t'i themi mirë mëgjes, Julia Nakhmatajt, mirë mëgjes dhe mirë sërde. Mirë mëgjes. Për mëgjes që pra në dhe rikëtër në, në, në studio tonë, do flasim për botronin, po mbeti këj Brazili tashmë, i ngelli kupa këti, apo? Ja, uh, Brazili është një një pretendet dhe kërësor të këti kampenati, por së ka të reguar që balancat e ekulibrua në ekulibruar shumë në, në vitet e fundit, dhe uh, ekipi që do fitojë kampionatin do të jetë ai ekip që do jetë më i koncentruar në këtë në këtë fazë. Po duket edhe Brazili ka vështirësi te golit, nuk shumë uh, shumë për dalë. Ë uh, Brazili e gjen golin, por uh, normalisht gjithë skuadrat që luajnë kundër Brazilit janë më të më të koncentruara, duke luajtur më më të kujdesshëm mbrapa, më, më të mbyllur sepse din kam balë, e din çka skuadrat kanë për ball dhe edhe kundërshtarët që dhe kundërshtarët, dhe kështu i lejo i, i i Brazili mundohet të lejojë më shumë hapësira, që ata të shfrytëzojnë hapësirat që lejon Brazili mbrapa, por Do të themi një fakt uh, që Brazili është konkurruës edhe pëse ka umur dhe tre letar të, të bines e mbrojtjes. Kjo të kjo e bënd të skuadra ako më të fort dhe me rritimin e këtyre tre letarve të bines e mbrojtjes i Danilo Alves, Dani Alves dhe Marcelo, që janë disa letar kysht të kësaj skuadrë që më dimojnë skuadrën në dy fazët e lojës në sudmë dhe mbrojtje, kjo skuadrë bëhet ako më e fortë. Dhe që të është ësht transformuar ljua e Brazilit se sot gazetat shkruanin një mbrojtje si e Juves dhe një sulmësi i Napolit, për shumë dhe krasonin mm -hmm. në mënyrë të tjilë. Të thash, mungesat e dy mbrojtësave ansorë në një skuadrë shumë rëndësishme, sepse shdoj gjithë skuadrë përgatit me mbi pozicionet, me, me superioritetin që japin të skuadrës në fazën të në ofensive dhe normalisht janë do duket një një skuadër më e bukur dhe më sulmuese. Në mungesë të këtyre kanë dy lojtarë më defensiv, më defensiv. Fagner që, për, për shkak se janë lojtarë më defensiv që mund të mbrojnë, por ë nuk nuk e ndihmojnë skuadrën shumë në fazën ofensive dhe kështu ja lënë lojtarën mes dhe nuk krijojnë shumë të superioritet të numerik në dhe mundohen ta krijojnë të superioritet me një mes fushor qendror që, që po të Po të kishe dhe mbrojës avansor dhe ishte më, më rezultativ. Ta shmër që e ka lujtë Meksikën e vështirë janë më të lehtë kundër Belgjika e që e brejtë? Me thënë thën të drejtën krau nga është Brazili është shumë i fortë. Edhe pse mm -hmm. ka ikur Argentina, Portugalia, kanë ikur skuadra shumë të Favoritet e këtë i kampionate. E, kur ka akoma skuadra shumë të fortë, apo të shikosh kachen që është tani që përbalen që ka Brazili. Me Belgjikën? Me Belgjikë Edhe Uruguajt. Edhe Uruguajt. Êshtë një janë skuadra me, me potencial shumë të madhë. Po, e shikon Brazilin si favorit të kangelin dërpa, kemra të më dhejnë të dikurshëm. Brazilin është favorit në gjithë kampenadet që në lujtur, ka qenë favorit dhe dhe jetë favorit. Me, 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 sepse është një, një vend që jeton me futbolin, vendi që prodhon futbolista pa fund, në fjallë, edhe në edhe në kamerat dotëror, të gjitha skuadrë të thuj se e kanë në i Brazilian në brëndën skuadrë, A. që është i neutralizuar. I ja. Tani, kjo Belgjika me dy fityra dje, me ja. shkoj zërro me dy mrapa dhe prapë për e përmbyu iqe... si Japonim. Belgjika bën një futbol shumë të bukur dhe një futbol të sulmuës. është, është një, një Brazil i dytë në, në mënyrën se si e luan futbolin. ndërkohë mm -hmm. që Brazilin e kravë vetë është bërë më cinik, do t'i ketë gjithmonë në, në E përmbyës një rezultate edhe dhe në të të të, të. të nuk mbroa, të duen të akur, por gjë që e ndeshën na që është bukur dje me Japonin, që pati dhe rezultatën e goleve, ishin edhe kra, edhe do të themi edhe fjalë të mija dhe për Japonin, që bërin një ndeshë shumë të mirë. Në 4 minuta të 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 edhe u të të me të të që u të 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 është të me, me balen lartë se ka bërë një futbol të apër, i ka shënuar dy gola Belgjikës, mm -hmm. ka bërë një futbol që i kna që i spektaklin, i spektaklin të i botëroj. Mm -hmm. Po, Zvicra sot, që presim nga Zvicra uh, sot? Zvicra në ne, ne mendojmë që mund të, mund të kaloj në, mm -hmm. në teqe, dhe kjo dhe jetë një një arritje për nesë, atje tjenë duen 4 shqiptarë, kështu që është gjë e mirë për, për gjithë shqiptarë, është një ekipi fort. Zvicra, për do të temi që dhe Suedi është një ekip shumë i fort, në fjallë Suedia të e për shtypin e një Italije në botëror, mm -hmm. mungesa Italijës ka bërë që Suedia ta përshta si lojnë asaj të... Ata e hoqin Sepse ata më mënyrën, me mënyrën, me stilin e vet italian, ata hoqin Italij nga Italije, duke bërë një futbol ka një futbol të mbërë... E mundur në armët e veta. Të frikshëm. Të, të frikë të, të, të... Dhe janë, po ta shikosh, janë më strikë se italianët. Shqy mm -hmm. që, që dë, të shojmë, sepse është dhe gjësh për të parë në futbol, është e hapu, mund tjesh si në futbol është një loj, që luat 90 minuta, me fjallë shumë... Dhe në fund fitoj Gjermani, a po? Fitoj në Gjermani në fund pas Sepse në futbol mund të fitosh pjesën e parë, mund të fitosh dhe i minut të djetë, mund të fitosh dhe i minut të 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 të, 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 të ka pasur me dy gole diferenës, dhe është përmbjusë rezultati, sepse për futboli dhe koncentrim në gjdo sekundër, në gjdo minut, është një lojë që luftohet në gjdo sekundër, në gjdo minut. Ka një sfit tjetër që duket dhe më interesantë, një sfit shumë interesante dhe është për të parë se të se kudo, se me fjellë kjo është prova e vërtet e anglisë, me fjellë. Kemi parë një angli shumë të bukur, një angli mm -hmm. që me elementet që ka uh, të jepë optimizm se të shkoj larkë dhe me ndohet që tjetë një nga finalistët nga krauj i tjetër nga ndarë e grupeve dhe... Por, Kolumbia është një, një një skuadër që është një kockë fort. Kolumbia ka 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 lojtar me eksperiencë, ka lojtar. Kolumbia që, me Hames Kolumbia... apo pa Hames, se këtu është dilema e madhe. Ë, uh, një një futbollist në një në një në një ekip mund të ndimoj të skuadrë të, të ngrej, por nuk ndikon kur që këtë skuadrë të ullin në nivel Mesit të ullin. Mesit e Argentina, për shumë. Në nivel të ullin, me fjerë. Zdoj ullë duhet këtë një skuadrë të fort nga mrapa, që okay. të dali dhe të tjapi për ato që themi. Si që thamë për mbapem, me fjerë, unë edhe në një mision tjetër ku, ku dalë, e kam shprejur gjithë të herë që Se shvetë Mbapeja. Sepse, jo, Franca është shumë e varu nga Mbapeja, sepse i besohet një në nëndë vjetësari dhe kjo loja ti që do japi në këtë botrorë, dë këtë kaminat bëtërë është do të qoj këtë skuadër kampione, në ndryshën, i qofë se Mbapeja që donë, nuk është në nivelin e durë, dhe ndoj një litar tjetër aty nuk është për përbanë, bëhe shfjallë që janë dy pika kyqër në skuadër që mund të jepshin triumfin Francës, atërë dhe jetë shumë e fortë. Shumë është të shumë. Shumë ka yullin e vetë në skuadrë, por do të ketë një skuadrë të fort më rapa që kjo të shprej aftësitë e vetë dhe të dalin në pangë. Në gjithë dhe kjo dy shek ti ketë drejt, kur thua duke si më e lehtë, Angli Kolumbi për bal, Suedi Zvicër, dhe më në këto të dyja, pa. se sa në kraun tjetër ku është dhe Brazil. Në tjetër është gjitha skuadrët janë shumë, sepse po ta shikosh nga krau i, i, i Anglis dhe Kolumbis, që e shofim një si piramit, ku Anglia është ajo që kërëson pyramid, nga nuk e me që kanë të piramit, ku shofim n prodhuar në këto janë. Po Kroacia është Balkana Balkan si ja? Kroacia është një skuadrë shumë, shumë e fort, me element shumë të mirë brënda saj, ka futbolist me shumë eksperiencë, ka futbolist që luajnë në nivetet lartë, por komptarja është tjetër, kështu që dheri tani ka qenë një, një Kroacia me dyftyra, ka pasë në neshe që ka qenë shumë Shumir. të jep të, të, të optimizm të plot dhe ka pasur ndeshe që e ka vuj të presionin e kualifikimit, një fele ka pasur si dëtyrim të kualifikohesh dhe këtu në këtë fazë. Shpresoj që kjo skuadrë dhe jetë e fort sepse dhe dhe lirohet në këtë momente, sepse objektivin për të fëtaritur dhe i këtu e ka. Tani, qëfar nuk arrin nuk është, është faj skuadrët, sepse futboli uh, dijen kush janë ata që e udheqin, Brazili, Gjermania, Italia, skuadrët e mdhaja. Nuk e, e këtyre, ka zbehur pak më gjinë botërore? Pa që ka zbehur por uh, uh, futboli është bukuruar, sepse ka njërë teknologjia, ka njërë uh, stadiume shumë, shumë të bukë. Me thelë përshojmë në Rusia, në stadiume Rusi, të janë, janë perfekt uh, të modeluar në një mënyrë, po të thuj se të gjithë, thakë që japin bukuri dhe... Por mungesa italisë, mungesa e... Hollandës, e, e Gjermanisë, tani në këtë fazë është... Portugali, Argentinë... Bërë është fja që të kishim një italisë Gjermani që është si, si derbi i, i botës, me fjallë. Kjo dhe ishte Ka një favorit për ty? Në shikonën përveç Brazili, Brazili, se thamë. Brazili. Vetëm tha. Brazili. Brazil. Anzi, edhe France. Franca. Franca. Po gjere një tjetër të bëjmë pjusë në finale. Edhe E dhe Uruguay është... është për për, për, pra, për Ata ta kanë për të nëzirë vetëm... Vitin dy skuadra. Po pra, dy skuadra. Nga krau tjetër është mendohet që tjetër edhe edhe vendi organizator shumë shumë i fortë. Sepse Kroacia është atë fort. Sepse si tifozët e japin një një më shumë dhe e bën këtë skuadrë që të eliminon të Spajnë, më fjallë, përësishë se me vuajtja dhe, dhe me sakrifica dhe e minutën e fundit, por kë futbol një ashtu është, më fjallë, futbol prandaj është sportin më indjekur në botë, se ndryshon nga sportet e tjera, se në sportin e futbolit mund të shansët për të afituar një ndeshe i kanë të dyja skuadrët, ku sa do që tjetë diferenza me disë tyre, ti mjafton të mërojsh mirë, mos më pësosh gol, dhe me një sulm të mbogu, vetëm mbogu, mbogu. mund të fitosh një neshek. Kundër sulmi ndeshe. në fund dje i Belgjikës? Mund të fitosh një neshek, shu që uh, themi që futboli pra ne është më indjekur në botë. Ne të falenderojmë, ishte shumë mesi që ishte shumë. Në të falenderojmë dhe shpresojmë që të jemi sërri së bashku për javën e fundit të botërorit, të ndalim në pak reklam dhe do të këthemi të flasim se sot është dita e fundit, s'ka do në fatin qeseve. që përdojnë i masifisht edhe sot.